Pas 5 viteve heshtje, Tirana si rikthehet koncerti të rinjve. Tirana Art Fest, një event I konceptuar në 4 zhanre, kërcim, këngë, dramë e multimedia, e kulmoi natën finale të mërkurën ku ndan çmimet për shkollën e talenteve dhe këngës. Për më shumë se 3 orë, konkurentët e 14 gjimnazeve të kryeqytetit solo në skenën e Tirana Art Fest, performanca të larmishme në balet, pop e folk, si dhe këngë të repertoreve të famshme. Në ndarjen e çmimeve të mëdha të Tirana Art Fest, ministri I Arsimit Lindita Nikolla u shpreh se të tilla evente e gjallërojnë kryeqytetin. Ishte një natë mrekullueshme, fal talentit, fal energjisë, fal pasionit ju trive, por një mirënjohje të veçantë Rion Velis. Ndërsa një prej mbështetësve kryesor të Tirana Art Fest, kryetari I bashkisë Rion Veliaj, u shpreh se kjo traditë ndërprer tashmë I është rikthyer të rinjve të kryeqytetit përgjithmonë. Përpara një viti, eksakt përpara një viti, kam qenë aty poshtë, rrethuar nga shumë të rinj. Edhe një nga kërkesat, nga 10 kërkesat që kishin të rinjtë është që të kthehej festa e të rinjve, gara e të rinjve, gara që I bën gjimnazet bashkë, që prej 5 vitesh nuk ndodhte. Më vjen mirë që e mbajtëm fjalën, më vjen mirë që patëm disa trajnerë fantastik të mrekullueshëm në teatr, në audiovizuale, në kërcim. Tirana Art Fest pati në përbërje koreograf, kompozitor dhe një kast të artit e kulturës, të cilët për muaj me radhë punuan me gjimnazistët për të sillë një koncert të përmasave të mëdha dhe tepër të suksesshëm.